before we do start, I'd like to introduce... Mehmet Özgür'ü Sebastian Interrokyan, Yüzdeşör'ün Sarge'de Sait Tabogin'e ve Dersin... Si përfitus të si da tjeni, së të të rëksaj të rëse. Falem dhe shumë. Ky projekt, i cilë është projekt i rëndësisë veçantë, ka të bëjë me dy fusha të rëndësishme. Fusha e parë ka të bëjë me pjesëmarrjen e Kosovës në kronizën më të integruar të monitorimit fiskal. Pra është ideja për përgatitjen e programit ekonomik të fiskal, një program i cili besojmë që në janar të vitit 2015 do të përgatitet dhe përmes kalimit në përqeveri do të shkon edhe në do të harmonizohet në Bashkimin Evropian, por si tillë do të jetë programi i cili për disa vite ne kemi pas debate rreth kësaj dhe më në fund kemi marrë obligimin që në janar të vitit 2015 ky program të jetë edhe në Kosovë prezent dhe normalisht të prezentohet me bashkëpunim me qeverinë dhe institucionet tjera tek Bashkimi Evropian. Ky program ka dy objektiva, se pare të përgatisë kornizën e politikave afatmesme, duke përfshirë të financat publike, prioritetet e reformave dhe reformat e nevojshme strukturore për adrem në Bashkimin Evropian, dhe normalisht të dyte për të ngritur kapacitet institucionale dhe analitike të domosdoshme për ty në Bashkimin Evropian dhe monetar për pjesëmarrje në aktivitet, sepse kur klasim për hyrje, sigurisht që është pas shumë e avancume. Fusha dytë, e cila besoj që është në rëndësi gjithashtu të veçantë, është përmirësimi i decentralizimit fiskal në Kosovë. Ne kemi një decentralizim të cilin duhet edhe njëherë të analizojmë mirë e mirë. Nivelli qendror dhe nivelli komunal janë në bashkëpunim e sipër, nivelli komunal ka një decentralizim, por sigurisht që ky harmonizim dhe kjo përkraje përmes këtij projekti do të na mundëson që ne ta shohim shumë më mirë menaxhimin e llogaritjes shpërndarje dhe menaxhimin e burimeve financiare. Fiscal plan, one of the best economists in the Balkans is here sitting on my right. I'm giving you the opportunity now to address the minister and carry on with the rest. Unë besoj si Ministri Financa gjatë këti viti që e Ministri Financa dhe që ka shumë nevoj për monitorim të shpenzimit të paras publike. Ne dje kemi pas edhe komunikimin me Komisionin e Grantet nivelleve komunale dhe kemi pas që ka shumë çështje cila duhet të adresohen në mënyrë të drejt për drejt dhe të hapur me ta në mënyrë që këtë decentralizim të kuptuat drejt nga komunat dhe realisht të shkon drejt për forcimit edhe të komunat nga këndërshtrimi i pavarësisë të tyre financiare. Dhe shpresojmë që në të ardhme, Kosova do t'i ketë kapacitetet të përgatisë të programi ekonomik fiskal, që është njëri ndër kriterët me projektet tona, me zyrën e Bashkimit Evropian, si që dini, menaxhimi dhe kontrolli financave publike janë piksynimi i çdo qeverisje e të mirë. Politikat e ndryshme ekonomike, disiplina bugjetore dhe menaxhimi i decentralizuar i financave janë elementet kyçe të cilat e ndihmojnë zhvillimin e qëndrueshëm të një shteti. Në të njëjtën kohë, ne nuk investojmë në qëllim që të bëjmë politika të qëndrueshme. Bashkimi Evropian dhe ideja dhe Bashkimit Evropian është me qëllim që të përmirësohet jeta e qytetarëve të një vendi, në këtë rast jeta e qytetarëve të Kosovës. They are provided and their ongoing efforts to support myself. They are the two organizations who are providing the contract. Sorry. Another, of course, is to use this process to improve the way of bumps and obstacles and maybe a few diversions for you now. Again, they're the two objectives that the minister referred to and was keen to support. Improving analysis and integrating content and fiscal.